Në fakt, teksa kemi parë përmes rrjeteve tuaja sociale disa nga videot që ju keni ndarë nga momentet e punës suaj. Sa kohë është dashur për ta punuar veprën e Gjergj Kastriot Skënderbeut? Dhe është përfunduar? Po, kjo është procesi për tash jam në fazën e derdhjes realisht në ato që ne njohim si kalupe në Alçi. Po, kryesisht, varësisht prej skulptorit, dikush punon pak ma gjatë, dikush ma shpejt, varësisht prej përgatitjes edhe, si me thonë, ati bagajët e cilin e kam lidhë gjatë viteve, kështu që nuk ka ndonjë mas, realisht modelimi ka gjatë prafërsisht dikur një muaj e një javë, pasaj kjo pjesa tjetër tash është veç pjesë procedurës teknologjike, derja në Alçi, derja në Bronzë. Kur pritet jetë gati dhe për kë është kjo skulpturë? Është një qytetar që ka zgjedhur, një shqiptar, është një institucion? Kjo është një kërkesë një bashkombasi toni, cili jeton në shtetin e Zvicrës, tash e sa kohë, edhe është një iniciativë individuale ti, fjalë bëhet për zotin Veli Berisha, një shqiptar nga Kosova, i cili idejën primare e ka pasë dhe ka, dhe thëtë mi u falendru shtetit Zvicran për gjitha ato të cilat ata i kanë bërë për komunitetin tonë, respektivisht për nere shqiptarve. Kështu që me qenë se, si me thonë, figura e nënës Terezë është konsumu, ma shumë atër a i ka me ndu për me gjithë në mëshajt falendrimit atë një figurë cila kishtë me qenë unifikuse përveç që është heroj i onë i komtarë, sigurisht është edhe heroj i Evropë. Kështu që ka mu vendosë në Zvicër, endë është në janë në pisedime lokacionit dhe të ka kohë, dy pak me ljubu gjana tila, nuk është përcaktu definitivisht, po bësë që mbret aktivitit kalendarik dhe të promovatë.